Po më thuaj pak se kush është Agimi, ë, pas skenës, ose kur nuk je në skenë. Si një njeri i thjeshtë. Do me thonë në, si të them, si krejt shqiptarë që jam. Do me thonë, normal. Si do të përshkruanin njerëzit, ata që të njohin shumë mirë? Çfarë tipi, çfarë karakteri? Po do me thonë, unë si shkupjan, me thonë me një fjalë, për që ata edhe kur flas si gjuhën e mahallës, që thojmë ne, vim nga një lagje e Çairit, do me thonë, që jam rrit për rrethina këtë më njofin, si një djalë që di para se me qenë balerin, do me thonë, si fëmi, me thonë, kum shit cigare në pazar, do me thonë, dal dhe me naj çajtore të në dihet në Shkup, do me thonë, normal si krejt njerëz. Po, një jetë rutinore që pak a shumë e kanë gjithë, po. Edhe ato, le të themi, punë të vogla që mundohen gjithë Do me thonë, nuk e kam problem, të them me çunat e lagjës, me dal me këshyrë në çarshin do një lojë futbol, për shembull me papuqe, me shorca, do me thonë, normal. S'ka ndiku as pak kjo pjesa që tash jo.